Mevlani më I lumtur se kur më parë takohet me njeriun e zemrës. Mevlani pa dyshim që vazhdon të mbetet një ndër personazhet më të ndjekur, më të dashur dhe më të pëlqyer nga publiku shqiptar. Pas ndarjes nga Lediana, zemra e tij, siç duket, ka mbetur bosh. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por, ka edhe persona të tjerë të cilët e lumturojnë pafund Mevlanin. Madje, njeriu I zemrës, ditën e sotme, I cili e ka shoqëruar Mevlanin, ka qenë pikërisht babai I tij, duke pirë një kafe në det të dy së bashku, babe birë.